Mirëmish në të ecim mëtej, do të diskutojmë në studio me Zotin Shemsi Prenqi, sa i takon zhvillimeve më të fundit. Zotin Prenqi, shumë faleminderit që jeni me ne, kënaqësi. Faleminderit. Mirë, u banis bisedët nga zhvillimet e SPAK-ut, është paraqitur deputeti Ndreca, gjithashtu deputeti i Partisë Socialiste Ndreca, është pyetur nga ana tjetër deputeti tashme arrestuar, Jurgis Çyrbja, si e sheh punën e SPAK-ut, është ky, po themi, ritmi që presin njerëzit në hetimin e palishmërive? Po, informacionet janë që SPAK-u në ditën e vazhdim do të japë disa goditje shumë të disa zyrtarëve shumë të lartë të partisë në pushtet. Partisë Socialiste? Po, çështja Çyrbja është një çështje që nuk mbaron. Është një çështje me kalvar ngjarjesh, dhe të implikuar detaje, të implikuar personazhe të botës krimit të grupeve të strukturuara kriminale me rrezikshmëri shumë të lartë, kryesisht edhe për trafiqet e drogës, por edhe për vrasjet. Kështu që ajo dihet ka marr rrugë ajo ngjarje, madje thoni që dosja Çyrbja përfshin kolegë të tjerë. Patjetër, madje nëse SPAK-u do të shkojë deri në fund dhe Çyrbja do të rrëfehet para SPAK-ut, duhet të dalin në dritë të diellit të gjithë implikuarit e shtetit që kanë informuar Çyrbjen lidhur me operacionet e policisë dhe dekonspirimet që Çyrbja ka bërë tek personazhet e botës krimit. Hetimi duhet të jetë kompleks me qëllim që opinioni publik të qartësohet një herë mirë që rrjeti i merimangës të punonjësve të shtetit që bashkëpunojnë me botën e krimit fillon të politika, të zyrtarët e shtetit, të zyrtarët e policisë dhe të prokurorisë dhe shkon pastaj për dështimin e të ndershmeve të policisë të cilët pastaj ju themi që jeni të pazot për të bërë detyren. Faktikisht, nëse të rathosh brenda organizatës nga bashkëpunëtorët e botës krimis, normalisht nuk do të kesh sukses. Derim tani po vërtetohet thënia e kryetarit SPAK-ut për para Komisionit të Sigurisë, i cili ka thënë që me disa drejtues policie është e vështirë të bëhen operacionet sukseshme për goditjen e kriminit të organizuar në Shqipëri. Kjo po vërtetohet dhe çështja Çyrbja duhet të shkojë drejt një hetimi kompleks për të pastruar të gjithë zyrtarët e shtetit në të gjitha nivelet e organeve ligjit zbatuese në Shqipëri. Në rast se ky mori informacion nga erdhi informacion. Po, nga erdhi informacion. Po, prandaj duhet të shkosh zinxhirin deri në fund për të parë kush e tradhon shtetin, sepse grupet kriminale ashtu e kanë ndërtuar jetën e tyre duke bërë krime dhe duke bërë trafik. Me ato do të jesh përballë. Tani duhet të shikojmë cila është skuadra e punonjësve të shtetit, duke filluar nga policia, prokuroria, gjykata, deputeti, ministri që janë në krah me Çyrbën dhe grupet kriminale për ta pastruar shtetin nga këta njerëz të inkriminuar, sepse gërshëtimi i grupeve të strukturuara kriminale me politikën dhe me zyrtarët e shtetit janë të dëmshëm për shoqërinë shqiptare. Ndërsa për sa i përket zotit Ndreca, normalisht është një ndër personat e akuzuar për abuzimin me fondet publike, me fondet e qeverisë shqiptare, me taksa paguesi shqiptar. Unë kam mendimin që SPAK-u duhet të ketë arritur në konkluzione të rëndësishme dhe ndoshta pritet që nesër ose në ditët e vijim të ndiqet praktika që u bë me Çyrbjen që të jap dorëheqje nga deputet për të vënë në dispozicion të SPAK-ut për të ekzekutuar masën e arrestit. Sepse jo vetëm në Ministrinë e Arsimit, Ministrinë e Rendit, në gjithë ministrit ku ka punu si sekretari i përgjithshëm, njifet si sekretari i përgjithshëm që ka abuzuar më së shumti me fondet publike, me fondet e investimeve. Dhe nëse vërtet ka një person të inkriminuar në raport me keq përdorimin e fondet publike dhe mos zbatimin e ligjit mbi prokurimet publike, është ish sekretari i përgjithshëm i Ministrisë së Brendshme dhe Ministrisë së Arsimit, Karin Ndreca, sot deputeti i Parlamentit të Shqipërisë, dhe por ka edhe disa koka tjera që së shpejti pritet që të SPAK-u dalë me procedurë të shpejtë. Rasti i Dogjanit ka bërë përshtypje, ka një kontest me një ndërtues, ndaj tij ka një padi për mos deklarim pasurie ose kallëzim më saktë. Me çështjen e mos deklarimit pasurisë kanë probleme shumë zyrtarë të lartë të shtetit, shumë deputet që nuk i kushtojnë rëndësi
nuk i kushtojnë rëndësi deklarimit të pasurisë të përvitshëm dhe të çdo ndryshimi që ato bëjnë në pasurinë e tyre. Madje madje nëse ju kujtohet, kemi patur shumë zyrtarë që pa dashje, kur janë intervistuar, thonë që deklarimin e pasurisë ma kanë bërë gabim. Pra do të thotë që zyrtarët e lartë, këto personat e përgjegjshëm, deklarimin e pasurisë ja besojnë gjyshërve dhe gjysheve. Pra nuk e bëjnë vetë. Me kupton? Ka pas sa teatro me zyrtarët e lartë, kanë akuzuar kunetër e kunata, edhe gjyshër e gjyshër për plotësimin e vetë deklarimit. Çka sot duhet bërë një punë më e përgjegjshme për pos pamundësisë së ekipit që ka inspektorat i deklarimit pasurisë, duhet bërë një punë edukuese, e kupton? Për të gjithë, pa përjashtim. Edhe unë, kur kam qenë subjekti i deklarimit pasurisë, normalisht mund të ta kem nënvlerësuar, por duhet mbi vlerësuar që ti nesër të mos vinësh para të papritur, jo kur je i korruptuar, por nga pakujdesia për të deklaruar, sepse ti mund ta kesh justifikuar, por nuk e ke deklaruar, dhe mos deklarimi të bën fajtor. Pra, edhe në këtë rastin e Doxhanit, nëse Doxhani ka bashkëpunuar, apo ka përfituar, apo nuk ka mirë deklaruar, dhe ma normalisht është përgjegjës. Uroj që të jetë minimalja, ajo që ka gabuar në vetë deklarim dhe jo të jetë implikuar. Por çdo zyrtar që është implikuar në fshehjen e pasurisë, në vjedhjet që ka bërë për shkak të funksionit, duhet t'i hap llogari para SPAK-ut dhe para gjithë organeve drejtësisë. Sepse nëse ne nuk e bëjmë frontale dhe nuk e mbështesim organin e SPAK-ut, organën e prokurive të juridikcionit përgjithshëm, në raport me kriminalitetin që kryen zyrtarët e administratës publike, zyrtarët e lartë të qeverisë, deputet, ministra e tjere tjere, atëherë që fajna ka popli. Pra popli me të vërtet knaqet, kur zyrtarët e lartë shkojnë në burg, se thotë ja kush na ka drejtuar, ky personi që është i paditur, ky personi që është hajdut, ky personi që inkriminohet edhe me grupet kriminale, dhe nuk është kënaqësi ti shofsh njerëzit në burg, por kur ti ke duruar mbi supet e taksave që ke paguar ndër vite, ignorant, hajdut dhe bashkëpunëtor të grupeve kriminale, normalisht populli ka të drejtë të kënaqet për cilin do që futet në burg. Okej. Dhe zotë Prenci, si e keni parë komisionet i morë për sterilizimin dhe rastin Beqaj, mund bëjë diçka më tepër komisionis nga sa po bën drejtësia? Sepse ka shkuar 2 ditë dhe ka dëgjuar më shumë se sa ka folur. Është një keqardhje e madhe. Është një keqardhje e madhe edhe për partinë në pushtet, edhe për opozitën. Së pari, ky komision tregoi nivelin e ulët të deputetëve në raport me njohjen e legjislacionit shqiptar. Nuk qenë të zotë me gjithë pengesat. Pra, majoranca ishte destinuar të bënte pengesa dhe protagonisti kryesor ka qenë deputeti që sot ka shku në SPAK. Laren Dreca. Ka bërë teatr me mision për t'ju kundërvën kryetarës së komisionit të hetimit për sterilizimin dhe problemet tjera. Pra ka bërë teatr për ta sabotuar në mënyrë të vazhdueshme. Mbrëm, qytitërisht akuzonte deputetet e opozitës se e kanë sabotuar ata dhe s'kanë dashtur. Në një kohë kur, qudia më e madhe ka qenë kur Ilir Beqa futët brenda, hap derën edhe kërcënon deputetet e opozitës, edhe pse ishte i burgosur dhe ishte me policë të sistemit burgjeve të krahu. Arrin edhe kërcënon. Ky është një tup i madh i shtetit. Tjetra, që unë nuk i largohem, nuk i justifikojnë mënyrë kategorike deputetet e opozitës të cilët du t'ishin në nivel më të lartë të njohjes së legjislacionit shqiptar. Du t'ishin protagonistë të gjithë, du t'ishin mirë përgatitur në pikpamje, jo për të bërë hetime si prokuror, po për të bërë hetime si grup, si komision parlamentar. Nuk kanë të drejtë deputetet të futën në gjëra thelpsore që kanë bëjnë me elementet
e hetimit penal. Ata du të bëjnë hetim parlamentar. Të fenomenit, jo të çështjes penale, të fenomenit. Mjafton të provojnë që ka ndodhur ky fenomen. Dhe ky material me një relacion sqarues i dërgohet SPAK-ut. Është SPAK-u ai që do ta hetojë nesër apo pasnesër, edhe po nuk shkoj ky material. Por të paktën në pikpamjet parlamentare duhet ta kenë të hetuar. Pra komisioni nuk ishte në nivelin e duhur. Që të jemi realist, me gjithë përpjekjet që kanë bërë kryetaria komisionit me një dy deputet, të tjerët kanë fletë gjumë në parlament, kanë fletë gjumë në komision. Kulmin u arrit pardje kur në darkë, kur Ilir Beqe bëri atë gjestin që u fut në sallë. Ai që u të atentat, ndaj parlamentarizmit. Pra një person i burgosur, një person që nuk u ngop me vjedhjen që ka bërë për sterilizimin edhe për check-upin, i futur në burg për abuzime me fondet e Bashkimit Evropian, shkon me pranga në duar, i zgjidhen prangat dhe futet dhe bën terror kërcënime komisionit parlamentar që heton të këtë të burgosur, këtë person që heton për një çështje tjetër. Pra, ky shteti që i vuri gardën opozitës 10 metra apo 20 metra për para derës parlamentit, që i futi forcat speciale t'i përndiqte me gaz lëcjeles, dhe i futi dhe mërenda në parlament për dënuar deputet të opozitës, ky shtet nuk pati dy policë për të majtur këtët burgosurin, i cili mori inisiativen, hapi portën, derën, dhe kjo është një olla më zezë që ka ndodhë në parlamentin e Shqipërisë. Mbaje mend këtë që po them, është një olla më zezë, sepse kjo e ka implikuar kaq keq shtetin, sa shteti kur don, ngre forcat speciale, gardën dhe dhunon deputetet e opozitës. Kur bëhet fjalë për një person i cili është i arrestuar për një çështje tjetër, dhe deri tek dera është me pranga në duar, zgjidh prangat, pra ja zgjidh shteti, pra drejtoria... Procedura si është, zoti Prenqi, duhet që ndroj prangosur vetëm... Në momentin që futet, mund të rejë lirë? Tani, duke pat parasysh se kemi të bëjmë një intelektual, a i du të rejë i prangosur, por në momentin që futet në derën e komisionit, i hiqen prangat. Nëse... Ky është ndërë që i bëjt? Jo, është procedurë. A i du të dëshmoj me pa pranga. Pra, a i du të dëshmoj para komisionit të timor pa pranga, normalisht nuk e, sepse nuk kemi të bëjmë një killer, me një vrasës, me një person që të nton tiki, të braktisi, të hidhet nga kati i tret apo i katër të i parlamentit. Absolutisht në mënyrë kategorike, Ilir Beqe nuk ka e kuzo kush për këtë gjëra. Pra, Ilir Beqe dhe të futin komision pa pranga. Nëse e qmon, rëzik shmërinë e ti, mund të ambash të dëshmoj me policë nga mrapa. Të rinë nga mrapa, policë civil, t'i veshin si dun, qofte dhe më uniformë, ati s'ka kafaz të qelq, a s'ka kafaz të hekurt, pra s'ka pse rri polici me uniformë, por polici do rri të dera. Këto pastaj, përveç protokollit që ka drejtoria e përgjithshme e burgjeve, mund të kërkohet edhe nga komisioni parlamentar, nëse shikon person me rrezikshmëri, ato nuk po pyetshin, merrshin pyetje një killer, një vrasës, Lajert Haxhiun, ato po merrshin Ilir Beqen. Por Ilir Beqa nuk ka të drejt heqi prangat ati të dera dhe të futët pa e thirë komisioni dhe të futët dhe të kërcënoj deputetet të opozitës. Ka kërcënuar, zoti Prenqi, sepse në materialin filmik nuk digjohet, nëse ke informacion. I ka thanë, mbyll një gojen, o zbani gam, po është me zë, a kupton? Dhe do të shikoni, u ka thanë. Pra, këto dy shprehje do të shikoni, edhe mos bani gam, e ka shoqëruar dhe me shenjë, mos bani gam, është kërcënimi hapur, pra është kërcënim me fjalë dhe me gjeste, që va ka bërë deputeteve të opozitës. Tashti, Ilir Beqën në burg nuk e ka futë opozita. Ilir Beqën e kanë futur në burg pazarët dhe budaliqet e veta, që ka bërë me fondet publike dhe me fondet Bashkimit Evropian. Ilir Beqën atje du të shkoj të silët si i burgosur, kur nuk mund të silët si arogant. Veprimet dhe sjellja i Ilir Beqës është për te gjdo norme që të sjellje së për... Ashtu si Ilir Beqa nuk besoj të jetë cilë para trupi gjikus, asë një nga të burgosit ordiner dhe atë burgosit që janë në burg për vrasje e për terror, në mënyrë kategorike. Ajo është inisiativ shumë e tepruar që ka bërë Ilir Beqa. Ndaj dhe, unë mendoj që kryetaria parlamentit dhe
Kryesia e Kuvendit të Shqipërisë, së bashku me kolegjin e kryetarëve të komisioneve, duhet të mlidhen për të analizuar këtë ngjarje të rëndë. Të sjelljes se mund të ketë konsumuar një shkelje të kundralishme beqja me anëveprim apo është detyra e politikës ta. Të lutem, beqja nuk është antar i Parlamentit të Shqipërisë, por si i arrestuar që është i SPAK-ut dhe s'është i arrestuar i Parlamentit, Parlamenti i Shqipërisë duhet i dërgoj një relacion SPAK-ut për mënyrën e sjelljes që ka bërë ky person në raport me komisionin parlamentar dhe duhet të merret në konsiderat sjellja e tij përpara komisionit parlamentar, sepse është edhe vepër penale, është edhe vepër penale. Pra, kërcënimi me fjalë dhe me gjeste, e kupton, e një komisioni që është në ushtrimin e detyrës, është në mbledhje, pra përbën vepër penale, sipas meje. Okay. Mund të ketë jurista të tjerë që mund ta interpretojnë për ta zbutur. Është komisioni ata që mund ta zbusin, nuk duan me rëndu, nuk duan me bërë relacion, por gjesti është penal. Okay, ndërkohë zoti Prenci, një ditë më parë u shpallën 12 drejtues të policisë në qarqe. Çfarë të bëri përshtypje, pati një deklaratë relativisht të shkurtër nga Ministri i Brendshëm Ervin Hoxha, ku pak a shumë foli për brez të ri, nuk e di nëse ju mund t'i etiketoni, po themi drejtues të rinë nëse janë me vitën dhe tyre, nëse janë realisht të rinë, foli për logistikë që do të vijet në dispozicion dhe ndryshim të prioriteteve, pra nuk do të merë më me havlit, thaj. Po. Së pari, ministri vjen nga detyra e ish drejtuesit të përgjithshëm të kryeinspektorit të IKMT-s, institucioni cili nuk e ka historikun e mirë me avlit dhe me qatit. Institucioni, thash. Dhe po që se do ishte i mërzitur, du të kështë e përmirësuar që ku ka qenë aty, dhe duke e marë në konsiderat se shumë shqiptarë kanë hinë burg për bërje qatish dhe avlish. Por, përsërim vjen mirë që e ka këtë vizion që ta japë në pozicionin e ministrit të brendshëm. Që është tje e gjaketave, që është e vërteta me tingëllon pak keq, se disa nga drejtorët e policive që janë hequr, edhe pse kanë pas rezultate, janë gjaketa të reja. Mund të thoni ndo një emër, po thoni të mbaj. Po, për shembull, unë nuk e konsideroj gjaket të vjetër, ish drejtorin e policisë Gjirokastës, zotin Qipa. As drejtorin e policisë Vlorës, Ermal Muqa, nuk e konsideroj gjaket të vjetër. Nëse flasim për gjenerat dhe gjaketa, me qënë se kështu ma drejtuat pyetjen. Por disa drejtorët e mëruar janë më të vjetër se sa këto që gjaketat se u hoqen. Disa nga drejtorët e mëruar dje janë më të vjetër se sa këto që përmenda unë dhe disa tjerë që s'kam pëse ti përmendi se. Nuk mund tjetë Edmond Sula më i vjetër se sa i Shkodrës, një oficer policie model, pavarësisht mundësive që ka pas për shkak të ndikimeve politike e presionit të botës krimit në Shkodër, por nuk mund... Ju e njëni policinë, nga 12 shefat të rinjë, keni vlerësim pozitiv për ndonjë? Unë i uroj sukses në ratë parë, sepse dua rendin dhe sigurim publike, i uroj të 12. Uroj që Ministri Brendshëm, Drejtori Proda dhe ekipi prej 12 drejtorit policisë qarqe, të kejnë një sukses në luftë kundër krimit për të garantuar rendin dhe sigurim publike, për shtetasit shqiptarë, të cilët janë shumë traumatizuar, në mënyrë të veçantë Shkodra që prej më shumë se një muaj që nga atentati që ka ndodhur me datën 11, tentativa për atentat e datës 11 tetor në pedonalen e Shkodrës, e më pastaj masakrën e Dobraqit, Shkodra mbyllët brenda qenorën 17:00. Nuk funksionojnë lokalet, nuk funksionojnë jeta qytetare. Kjo është shumë e rëndë. Aktualisht që flasim. Po. Pra në këtë kontekst apo dhe përpara krimeve. Në këtë kontekst, po ka vite që janë traumatizuar për shkak se ka ndodhur në 5 vitet e fundit rreth 10 atentate me 22-23 të vdekur dhe nuk është zbuluar asnjë ngjarje kriminale. Po flisni për zonat periferike. Shkodër, jo, qytetin e Shkodrës. Janë ngjarje që kanë ndodhur në qytetin e Shkodrës me datë 11 nëntor kanë ndodhur tentativa për atentat të ndjerit Arlind Bushati i cili u vra me datën 30. Pra,
janë shumë ngjarje që nuk kanë marrë përgjigje nga policia shtetit dhe organet ligjëzbatuese dhe ata të drejtësisë. Në këtë kontekst, unë i uroj sukses të gjithë drejtorëve të policisë, pavarësisht se për një pjesë prej tyre, ndoman, nuk mendoj që kishin radhën dhe momentin për të bërë drejtor policie, edhe për shkak të mungesës së eksperiencës në luftën kundër kriminalitetit, po edhe për shkak të eksperiencës dhe viteve të punës. I takon si formë katapultimi, sa po morën gradat drejtues, direkt kanë për të bërë drejtor policie. Kur derim dje par dje, para se të futej ligji 82/2024, këto nuk kishin drejt të konkuronin as për zëvendës drejtora, sepse deri ke shef komisariati. Gjithsesi, uroj që ndryshimi i ligjit të ri të policisë shtetit të sjellë një risi në organizatën e policisë, të sjellë këtë gjeneratën e re që do të japë një kontribut dhe shtys për para luftës kundër krimit. Nuk besoj, duke parë të zgjedhurit në kryet policisë, uroj që ta përmirësojnë me ekipet që do të qojnë drejtorve të policisë qargjeve, duke synuar kryesisht për dërgimin e ekspertëve më të mirë. Kemi 5 vatra me intensitet kriminaliteti shumë të lartë, si që është Shkodra, me 23 vrasje pa autor 5 vitet e fundit, si që është Lezhë me disa vrasje që ka ndodhur vetëm nga përplasjet që ka pas grupi i Vis Martinit me të tjerët, apo Nikulajt me kundërshtarët e tyre, që mos të kalojmë tani shtëpi për shtëpi, dhe vrasjet seriale që janë bërë midis këtyre disa grupeve kriminale, por që nuk ka dritë në fund të tunelit. Pra, kalojmë në Elbasan, situata kriminale e rënduar, ngjarjet e rënda kriminale të pasbardhura, po kështu është Durrësi, po kështu është Vlora, pra, urojmë që të kenë dërguar oficerët më me eksperiencë dhe me pritshmëri të larta në raport me zbulimin e këtyre ngjarjeve kriminale. Për posë kësaj, pastaj do të shikojmë. Unë jam shumë dyshues, sepse në garën për shefat e 28 të komisarit dhe policisë, janë në garë 290 të punojës policie, të gradave që nga ata që kanë mbaruar dje shkollën edhe kanë morë gradën nën komisar, se kështu e ka diapazoni i ligjit të ri, që të konkurojnë dhe ata që dole nga bankat e shkollës për të bosh shef komisariati, edhe deri të komisarët dhe kërë komisarët. Një pjesë prej tyre kanë masat disiplinore të rënda, të cilët ligji dhe udhëzimi ministri dhe aktet normative i përjashtojnë nga e drejta për të garuar. Por edhe ata s'kanë të drejta marrin këtë inisiativë. Suporti politik i shtin për të futur nga edhe këto persona që kanë biografinë e keqe, pa kanë disa masa edhe disa ndëshkime dhe nga AMP-ja, Agjencia Mbikëqyrjes Policore, por edhe këto disa persona që kanë masat rënda disiplinore. Pra, këto i banë vetën politika. Ashtu si që ndodhi me drejtorët. Po e pat, unë kam bindjen që, kam informacion, një bindje, që njëri nga drejtorët e emruar dje, është shprehur që nuk do pranoj të amërë detyren. Një drejtori i qarqeve të kategorisë dytë. Por, u habita që, ndërko që u përdorë modeli i pikëzimit, për të rreshtuar ata që përfitojnë të drejtën për të bëhë drejtor, qytetërisht numëri 12 nuk u bëhë drejtor, u bëhë numëri 15. Pra, o kemi emërtime si pas vlerësimit pikëzimit, në momenti që ti bënë kapërcimin nga numëri 12 dhe fut numërin 15 dhe nuk fut 13 dhe 14, as 12, as 13, as 14. Ta kanë drejton pëse jo, kur isha i vlerësuar më mirë. Po pra, se deri të 11 është përdore emërtimi me pikëzim. 12 nuk është futur, as 13, jo, as 14, është kalur ke 15. A kupton? Tani, aktet normative nuk e thonë nasin rjesht që ka të drejt ta përdore drejtori këtë ekskluzivitet për të marrur. Ose bëje me rënditje, ose në momentin që ti e banë me kapërcim, se ti vetë i bërë pikëzimet. Askush nuk, piket maksimale, ju e ndanë në intervjist. Intervjista është fakultative nga një komision që nuk din që është policia. Fakti që një punojnësja i IT-së, ose zëvendës ministri i brendshëm, ose
sekretarja përgjithshme pikëzuan drejtorin e përgjithshëm dhe homologët e tyre në nivelet më të ulta pikëzuan drejtorët, do të thotë që ti pikëzimin nuk e ke bërë nga grup ekspertësh dhe profesionistësh. Ke luajtur me pikët. Po ku luajte me pikët, pse s'luajte mirë që në fillim, por masi më mbaron pikët, shkon ke numri 15 dhe nesër nëse do të rrihiqet edhe një drejtor tjetër që ka deklaruar që nuk do të pranoj detyrën, do shkosh ke 24 dhe ke 25 pa emëruar 13-ën ose 12-ën, pra kjo e bën pis garën, e bën pis sistemin e pikëzimit dhe emërimin e detyrës drejtore. Por gjithsesi, kjo është një ngjarje që ka ndodhur. Ministri i Brendshëm është deklaruar që prioritetet tona janë lufta kundër kriminalitetit. Unë, ekipin e që ka përzgjedhur ministri i Brendshëm dhe drejtori i përgjithshëm i policisë, e shikoj më shumë si një ekip për të menaxhuar zgjedhjet e vitit 2025, sesa ekip për të luftuar dhe zbuluar ngjarjet e vjetra kriminale dhe kryesisht atentatet pa autor që janë shumë në Shqipëri, sidomos tre vitet e fundit. Këtë e kam për faktin duke parë origjinën e drejtorëve, sepse pjesa më e madhe e drejtorëve nuk vijnë nga spikatja në strukturat e luftës kundër krimit. Nuk di kush kanë qenë indikatorët matës të unë nuk di në njërin prej kandidatëve që të ketë spikatur, të ketë zbardhur një ngjarje të rëndë kriminale, apo tre atentate, apo dy atentate me pasojë jetë njerëzore, nuk di asnjërin prej tyre. Që të promovohet i motivuar, që për këto motive, për këto indikator matës, kjo e mbrohet, sepse nuk kishte pse të priti dita e djeshme e datës 15, mund të ishte emëruar drejtori i Shkodrës për të luftuar kriminalitetin, që është në nivellet më të larta, mund të ta këshin bërë procedurën më të përshpejtuar, dhe ta këshin marrë një drejtor me këto indikator matës, pra ka zbardhur kaq ngjarje kriminale, atentate, me kaq autor prapa hekurave, dhe ky për këto merita e mërohet për të përmirësuar situatën në Shkodër dhe për të gjallëruar strukturën e policisë Shkodër në luftë kundër kriminalitetit. Nuk u bë kjo, po u bë një pritje për të bërë një tender paket për gjithë drejtorët e policive. Këtë nuk e shofë serioze. Operimi i ministrit brendshëm dhe drejtorit përgjithshëm policisë duhet jetë në përputhje me situatën kriminale. Nuk duhet të presi paket. Nëse situata është e rënë durrës, duhet të vlerësojmë ndryshimet esenciale të drejtuesve të strukturave të policisë në durrës. Nëse ka probleme Shkodra, duhet merr me Shkodra, po kur ti pret ta bësh si paket, do thotë se diçka çalon ose diçka po gatuhet për strategjinë e menaxhimit të zgjedhjeve të vitit 2025. Shkodra mund përmirësohet, zoti Prençi, jo përmendët probleme të theksuara dhe të mos dalësh natën në shëndemeri, do të thënë. Shiko, mundët përmirësohet. Qeveria shqiptare e ka lënë luftën kundër kriminalitetit në lënje të lirë. Slogani policia që duam edhe slogani kokën hëngqin, të përdorur nga kryeministri i Shqipërisë, ka dëmtuar rendin dhe sigurinë publike. E ka quar luftën kundër kriminalitetit në primitivizëm. Zoti Prençi, po luhet me një teknikalitet nga qyrbja, nuk jam unë, thot. Këto praktika njihen, asnjë autor i veprës penale që është implikuar në shumë labirinthe të botës krimit, është normale që të mos e pranoj dhe të përjashtoj vetën nga përgjithësia penale. Kryesisht të janë me makinacione dhe asë në mangë që e përdorin avokatët. Por mendoj që nëse do ekzistoj ajo që thash në fillim që hetimi do të zgjerohet dhe do të shkoj edhe të këburimi informacionit, kush është zyrtari që ka dhanë informacionin për të... sepse normalisht qyrbja nuk ka patur asnjë lloj arsye që të njihej me këto informacione. Qyrbja nuk punon në polici, as në prokurori. Qyrbja me të vërtet ka qenë deputet i Komisionit Sigurisë, po Komisioni i Sigurisë nuk ka pse të informohet për çështjet operacionale të policisë së shtetit dhe të prokurorisë për arrestimet. Pra kjo tregon që qyrbja ka pas një burim informacioni brenda policisë ose prokurorisë dhe e ka transmetuar, nëse e ka transmetuar. Pra në këtë kontekst, nëse SPAK-u do të vazhdojë hetimin,
të shikoj se ku është burimi i informacionit në organet ligjzbatuese, atëherë do të bindemi edhe do të provohet se kush është personi në prokurori, kush është në polici, a ka përdorur, s'ka përdorur, s'ka edhe ekroqat. Qyrbja, kush ja ka dhënë informacionet, ku e ka quajë informacionin Qyrbja, e ka quajë drejt për drejt te kreet e grupeve kriminale apo e ka quajë me kurier. Pra, edhe merret zinxhiri i komunikimit dhe transmetimit të informacionit të klasifikuar. Pra, në këtë kontekst jemi akoma herët për të provuar se sa veta janë të implikuar në këtë vëmendari. Nëse SPAKU i ka bërë paraprakisht këto hetime dhe po kërkon të ndjekë një taktik për të parë reflektimin e njërit dhe pastaj tjetrit dhe për t'i vendosur në kundërthënje të njëri tjetrit, është një nga taktikat e hetimit për të vërtetuar fajsinë. Edhe ne prapë s'kemi pse të nxitohemi. Unë nuk futem tek ato persona që them se SPAKU duhet t'i zbardhë gjitha çështjet sot dhe duhet arrestoj dhe prangos 1000 apo 2000 persona. Nuk mund ndodh kjo. Edhe për çështje të ekonomisë hetimit, po edhe për çështje të traumës sociale që përson vendi. Nëse ne do morim vesh se kemi 1000 zyrtar të lartë shtetit, për të rusë të ska edhe e kroqat, dhe kanë qenë dispozicion të botës krimit, dhe kanë bërë këshu veprime, ne do shkrim luft civile. Kjo është nuk mund ndodhë. Dhe unë nuk e mendoj këtë, që SPAKU të ndjek këtë taktik. SPAKU po ndjek një taktik shumë të rëndësishme në goditjen e kriminalitetit, sidomos për këto që kanë të bëjnë me keqpërdorimin e informacionet klasifikuara. E qërë, nëse ke diçka dhe për Shkodrën, se të ndërpreva? Për Shkodrën. Unë, që në momentet e para, kam thanë që policia e Shkodrës ka qenë inexistente, e shitur, e marur peng, e dhanë me koncesion nga qeveria disa grupeve kriminale. Normalisht, qeveria shqiptare, ministri i brendshëm dhe drejtori i përgjithshëm policis, du të shkojnë të bëjë një analist holësishme. Unë kam qani mendimit që Shkodrën mund të qetësonin një grupi caktuar oficerash me eksperiencë, shumë me eksperiencë, të cilët përpos eksperiencës profesionalizmit në luftën kundër krimit në 35-40 vite, du të ishin edhe pak babagjan për të komunikuar me familjet, se linde drejta e negocimit për t'i paralemruar që nëse do ketë qoftë edhe një të shtanë, ne do t'ju nxjerrim rranjët në kuptimin e mirë të fjalës, sepse derim tani asnjë nga grupet kriminale nuk është kontrolluar. Shtëpia, makina, kasollja, magazina, lokali, se askush nuk merr iniciativë. Iniciativa e AMP-s për të ndërshkuar 5 policë të rolit bazë nuk është përmirësim i situatës në polici, sepse policët komandohen, duhen shefat e strukturave të luftës kundër krimit. Ndaj dhe thash që Shkodra ka nevoj për një paket oficerash të mirë fillt me eksperiencë dhe profesionalizëm dhe tregues të lartë në luftën kundër kriminalitetit dhe sidomos ekspert të hetimit krimit për të vënë për para drejtësis ata që i kanë shkaktuar shqetësim Shkodrës. Nëse nuk bëhet kjo, dështimi është me sukses në Shkodër. Ndaj dhe unë kam mendimin që Shkodrën nuk e qetëson gjenerata e re, sepse gjenerata e re ka rezultuar se shumica e tyre janë të implikuar. Kemi drejtorat gjeneratës re që kanë shku në Burg, kemi shefa komisaratit të gjeneratës re që janë në Burg, kemi, oficer të forcave speciale të gjeneratës re që janë në Burg. Pa kemi gjithë nivellet e policisë që janë gjeneratës re që janë në Burg. Unë ka mendimin që Shkodrën mund të qetësojnë gjenerata e vjetër, duke koordinuar eksperiencën në punë, profesionalizmin e fituar ndër vite, nivelin e lartë të përgjësis për të mos e prishur moralin dhe integritetin si oficer policie për të mos o turpruar se janë prakt pensionit, edhe do të thoja për shembull që mundet që Shkodra me një ekip të mirë të gjeneratës vjetër të bënë një punë të shkëlqyer për t'i dhënë të kuptojë qeverisë shqiptare, popullit shqiptar që gjenerata vjetër nuk është implikuar me veprimtari kriminale dhe me grupe kriminale, i qëndron moralit të policit vërtet. E qartë. Zoti Prenci, shumë faleminderit. Faleminderit ju. Ishit me ne, kënaqësi.
e të diskutojnë, ndërkohë do të shkojmë në publicitet, kthehemi vetëm pas pak në studio.